Besnik Shala prej kohësh kërkohej nga policia. I njohur në Prizren si Qorri, ai ishte akuzuar për disa vepra penale, ndërkohë ai po fshihej nga organet e rendit, ndërsa të martën mbrëma ndodhej në shtëpinë e familjes së tij. Një gjë e tillë ishte hetuar nga policia e Kosovës, ndërsa këta të fundit kishin rrethuar zonën për ta kapur personin që ishte në kërkim, por jo gjithçka shkoi sipas planit. Këtu në lagjin e trimave në Prizren, nisi një shkëpim zjarri në mes policisë dhe besnik shalës. Për pasoj, personi njohur si Qorri, beti i vrarë në vend. Ndërkohë sipas policisë, deri tek ngjarja tragjike, erdhi pasi që besnik shala kishte shtënë me armë në drejtim të forcave të rendit. Dhe në momentin kur policia ka provuar të arrestoj të njëjtin, të ndaloj, i dyshimti ka fillimisht ka gjuajtur me armë zjarri në drejtim të policisë dhe policia në vetëmbrojtje është dashur të përdorë forcën e domosdoshme dhe ka ndaluar të dyshimtin. E rreth 15 orë nga aksioni policisë, hetimet po vazhdojnë në lagjen e trimave në Prizren. Pjestar të policisë së Kosovës e zyrtar të prokurorisë u pan edhe të mërkurë në këtë lagje. Ndërkaq në mesditë, si duket i mbaruan punët, e kështu edhe filluan që të largohen me radhë. Tani më, këtu mbeten vetëm familjarët, të cilët po presin trupin e 32 vjeçarit për ta varrosur. Familjarët nuk pranuan të flasin para kamerës, por që prapa saj kanë thënë që nuk duhet të vritet pasi që ai ishte dashur që të prangoset e të rehabilitohet nga shteti. Prapa kamerës, familjarët tregojnë se besnik Shala ishte vrarë para shtëpisë së tij. Ai ishte goditur nga dy plumba, ndërsa vdekja e prorës duket se ka qenë një plagë që Shala mori në kokë. Vdekjen e tij e kanë konstatuar në spitalin e Prizrenit. Sipas drejtorit të spitalit Afrim Avdaj, viktima është pranuar pa shenja jete e me dy plagë në trup. Në ora 19:40 minuta të datës së djeshme, është pranuar një pacient pa shenja jete, lëndim marrë më zjarri, lëndimi i regjistruar dhe i konfirmuar nga mjeku kujdestar si lëndim në kokë dhe në femurin e majtë dhe mjeku kujdestar e ka konfirmuar vdekjen. Ndërkohë në vend ngjarje, policia ka arrestuar edhe vëllain e viktimës. Por arsyen e arrestimit nuk e kanë treguar në prokurorinë themelore në Prizren, ndonë se të shtatë është interesuar për një gjë të tillë. Krejt kjo pasi që sipas tyre hetimet për rastin po vazhdojnë ende.